Mirëmbrëma të gjithëve, jemi së bashku në Klinika 24, si çdo të shtunë flasim për shëndetin. Javë pas jave kemi qenë me mjek të Spitalit Kontinental, sot jemi me mjekën nefrologe Edi Rembeci, mirë se erdhe në studio. Mirë se erdhe, ne rishihemi sepse dhe kështu e lam, doktoresha. Faleminderit për ftesën. Për të gjithë problematikën e sëmundjeve të veshkave, ka gjithmonë interes, preken një pjesë e madhe popullatës, hyn tek ato sëmundje që kemi thënë quhen brasës të heshtur, kështu që është mirë të kemi informacion dhe këshilla, apo jo? Po, patjetër. Për pjesën e brasës të heshtur, më tepër kemi pas thënë dhe rithemi sërish, që e tillë është sëmundja kronike e veshkave. E veshkave, pikërisht. Ndërsa, tema që do flasim sot, gurët në veshka është komplet vetëm e heshtur që jo. Sepse ne zgjodhëm një çështje, një temë dhe ta trajtojmë atë duke parë interesin apo prekjen e madhe sepse në statistika thuhet që të paktën një herë në jetë, po thuaj se gjithë popullata takon një infekcion urinar, të themi. Po, janë gurë, është infekcion, pastaj i takon, ju takon juve që t'i ndani. Ideja është që të trajtohet si temë dhe për faktin që të gjejmë një zgjidhje dhe një depistim, parandalim të gurëve dhe trajtimit të gurëve në veshka, pa shkuar në një situatë kur do jetë patjetër e nevojshme ndërhyrja urologjike. Kështu që sigurisht do të ishte mjaft me rëndësi të dimë edhe shkaqet kryesore të gurëve në veshka dhe çfarë mund të bëjmë neve që t'i parandalojmë formimin e tyre. Duke qënë se nga kjo problematik preken dhe fëmijët edhe të rriturit, ka fëmijë që mund të vuajnë apo... Ka, sepse ka dhe smundje genetike, predispozita genetike është rëndësishme në formimin e gurve, por sigurisht moshat përgjithsisht preken mosha më të rritura. Madje prevalenca është tek 12% tek seksi meshkujve, ndërsa tek femrat 6%, pra preken më shumë meshkujt se sa femrat nga gurët në veshka. A, nëse bëjmë një statistikë, atëre femrat që nga të themi më të rezikuara. Më pak të rezikuara. Më pak të rezikuara se sa meshkujt për të bërë gurë në veshka. Mirë, me qënë se ishim tek femrat do doja të turishja të gjithë vëmëndjen, vazhdojmë të jemi në Mars. Mars i është quajtur gjithmonë muaj gruas dhe Spitali Kontinental për kujdesin e shëndetit të gruas, sidomos atë riprodus, ka përgatitur dy paketa. Ndjekim me mesazh promocional edhe kthehemi në studio. Marsi dedikuar shëndetit të gruas, çdo grua është unike. Spitali Kontinentali dedikon gruas paketat e kontrollit për gjatë gjithë muajit Mars. Paketa e parë e kontrollit përfshin Eko Gjiri, Eko Ginekologjike, Pap Test, Konsul Ginekologjike, për vetëm 4.000 lek. Për më tepër informacion apo për të rezervuar orarin tuaj, mund të kontaktoni në numrat 069-700-4000 ose në numrin 069-700-1000. Adresa, Lagja Alidemi tek Ish Poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Marsi dedikuar shëndetit të gruas, çdo grua është unike. Spitali Kontinental i dedikon gruas paketat e kontrollit për gjatë gjithë muajit Mars. Paketa e dytë e kontrollit përfshin vizitë ginekologjike, eko ginekologjike, pap test, kulturë sekrecionesh, për vetëm 5.000 lek. Për më tepër informacion apo për të rezervuar orarin tuaj, mund të kontaktoni në numrat 069-700-4000 ose në numrin 069-700-1000. Adresa, Lagja Alidemi tek Ish Poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Sa
po kemi filluar bisedën me doktor Eshedin, thjesht ishim duke përmendur kush riskoj më shumë nga gurët në veshka dhe sigurisht që ju në fjalit e para e përmendët që genetika, apo të themi trashëgimia, ka një rol të madh në këto smundje. Do me thënë, nëse nona babai janë vuajnë nga to, predispozitë madhe kanë edhe fëmijët e tyre, themi. Po, predispozita gjenetike është një faktor goxha i rëndësishëm në formimin e gurve në veshka, por nuk është i vetmi. Mjaftë e rëndësishme është edhe stili jetesës, mënyra e të ushqyerit, konsumimi në sasi shumë të pakët i ujit, sepse praktikisht dhe gurët në veshka këtë mekanizëm formimi kanë, pra nga dehidrimi bëhet një hiperpërqendrim i lëndëve minerale të ndryshme në urinë dhe këto lëndë kristalizohen dhe formohet guri. Sigurisht ka dhe lloje ushqimesh të ndryshme të cilat kanë përmbajtje më të lartë oksalatesh, fosfatesh, të cilat ndikojnë minerale, këto janë minerale. Po, lëndë minerale të ndryshme që janë pjesët përbërëse kryesore të gurëve në veshka. Kështu që mund të themi që përpos faktorit gjenetik, rol shumë të rëndësishëm ka edhe mënyra të ushqyerit, stili jetesës, harova të citoj dhe obezitetin, edhe obeziteti është faktor, po, edhe mbipesha është faktor për formimin e gurëve në veshka. Gjithashtu dhe probleme me zorët, malabsorbime, smundje të ndryshme të zorës, të cilat mund të përthisen, absorbojnë më shumë, po prapë të lëndë minerale, të cilat do të kalojnë në qarkullimin e gjakut dhe do të eliminohen nëpërmjet urinës, duke formuar sërish po prapë të gurët që thamë. Kështu që shkaqet janë të ndryshme, por predominon fakti i mungesës konsumit të pakët të ujit, apo të lëngjeve dhe gjithmonë, madje vitet e fundit është bërë si taksative kjo 1.5-2 litra ujë në ditë, madje në stinën e verës mbas edhe më shumë i qëndroni dhe ju kësaj thoni. Thuhet në 10-12 gota ujë në ditë, por ndërkohë tek personat që kanë tendencë për të bërë gurë në veshka dhe kanë një histori me një gurë në veshka, mendohet që duhet të pinë mjaftu shumë ujë, ajsa dhe sasia urinës që ata të prodhojnë të jetë rreth afërsisht 2 litra urinë. Dhe duke bërë këtë lloj trajtimi, pra duke prodhuar afërsisht 2 litra urinë, është parë që dhe relapset nga gurët në veshka në 5 vjet janë shumë të pakta. Pra vetëm 1/3 e pacientëve do të bëjë sërish relaps me gurë në veshka, në qoftë se do t'ja dalin, të hidrohen siç duhet dhe që të prodhojnë rreth 2 litër e gjys urinë në ditë. Pra edhe këtu gjem vend shpreha që ne i themi në emision e vërtet nuk i zgjedhim dot genet tona, por ne mund të zgjedhim të jetojmë me stil dhe duke qenë se ne mund të konsumojmë ujë, të qëndrojmë të hidruar edhe rreziku për të shkuar deri pastaj në ndërhyrje. Po, ky është rreziku, domethënë. Doktorisha, ne nuk bëm diagnoza këtu, po një këshill edhe mund ta japim apo jo. Okay. Jam një nën dhe kam një djalë 13 vjeç, si vit ka filluar të ankohet për gurë në veshka. A dhe që nga diagnostikuar, 2 gurë, 7 mm dhe 5 mm shtruar, 2 në spital, dhe tani pas 20 ditë daljes, nga spitali ka kriza të vazhdushme, që cojt me ibuprofen, qëfar mund të përdor? Në fakt e thamë, fëmijët a evojo dhe sa ka filluar adoleshenca, apo si duke duhet të ketë predispozit familjare? Mund tjetë predispozit familjare, por si do qoftë, do i rekomandoja pa tjetër edhe matjen e parat hormonit, që është një gjëndër endokrine që prodhon një hormon që nëzit rritjen e kalqëmit në gjak. Kështu që duhet pa tjetër të masi dhe parat hormonin për të parë mos është i rritur, mos kanë një adenom të paratiroides. Parat hormoni. Parat hormoni është testi, që në base edhe mjeku juaj ku ndiqet djali, pediatri, nefrolog, në base mund t'ua rekomandoja, po t'ua shpjegoj më mirë. Gjithsesi, doktoresha thot që duhet parë edhe ajo dhe... Ndërko, këto për masat e gurit janë gurë të vegjël, të cilët mund të ndohen duke dalë në përmjet hidrimit, si që tha më parë, dhe në përmjet disa medikamenteve që janë qëllimisht për të zgjeruar këto kanalet e urinës që të dalin këto gurë. Kështu që këto gurë për momentin nuk janë problematik sepse trajtohen në mënyrë medikamentoze, pashkuar në ndërhyrje urologjike. Që të ka përmendim më vonë? Po, ndërkohë, sigurisht është e rëndësishme të bëhet diagnoza dhe
natyra e gurit. Për të parë është përbërë nga kalcium fosfat, nga oksalat, nga acid urik, ka element lëndë minerale të ndryshme që mund të përbëhet në gur. Aq më tepër që thotë që ka kriza, kështu që aq më tepër nuk duhet lënë fëmia në dhimbje, ëh, dhe në patjetër dhe të ketë kujdes dhe me abuzimin me ibuprofen, se është antiinflamatori steroid dhe mund të dëmtojë pak veshkën nëse abuzohet dhe mbidozohet si medikament. Vetëm me kontaktin dhe me përshkrimin e mjekut që ndjek. Doktorisha, dje me kamerën e njësit, kemi që në ambjentet e spitalit kontinental, ju në diagnozën e gurve në veshka jep një shumë rëndësi ekografisë. Ndjekim pak që ndovë gjatë një ditë në spitalin kontinental, momentet vogla dhe këthemi në studio. Pjesa e ekografisë është e njohur në popullat, madje të gjithë e quajnë ekobarku, abdominale. Po, ekoabdominale. Po, gjithsesi me anë të saj mund të arrim të identifikojmë edhe problematikën e veshkës apo dhe në rastin e gurve, apo jo, doktorisha? Po, patjetër. Ekografia është një ekzaminim jo invaziv, pas një efekt ansor, pasi nuk ka rezatim, dhe sigurisht të ndimon shumë për të vënë emrin e sëmundjes të cilës mund të vuaj pacienti tek veshkat. Diagnostikon shumë mirë sëmundjet kronike të veshkave, që paraqiten veshkat të zvogluara dhe të rudhosura, gurët në veshka, sidomos dhe momentin kur këto gurë mund të kenë zbritur në kanalet urinare dhe mund të jetë shfaqur hidronefroza që quajmë ne, ose entja e veshkës, për shkak të mos drenimi dhe mos të zbrazi si që duhet të urinës në kanalet të urinës. Gjithashtu mund të shofim fshikzën e urinës, muret e fshikzës e urinës në rast e infekcioneve kronike urinare, gjithashtu edhe prostatën, volumin e saj, prezencës homogenitetit ose jo. Pra praktikisht ekografia është një ekzaminim bazë, kyç, mjaft i rëndësishëm për diagnozat e të gjitha sëmundjeve të aparatit urogenital. Dhe juve për të gjithë popullatën e rekomandoni një herë në vit, kurse për pacientët të themi që kanë predispozit, apo unë si mund të... Në varësi dhe të klinikës, për pacientët që ankojnë për kolika renale, që është praktikisht është ankesa kryesore kur kanë gurë në veshka, dhimbje mjaft të forta të lojës lumbare, ne në këto raste sugjerojmë pa tjetër ekzaminimin e me një hershëm me ekografi. Vetëm në kushtet kër ekografia nuk na jep informacion të mjaftushëm, rekomandojmë bërjen e skanerit abdominal. Nërsa për smundjet kronike të veshkave, ekografia shërben për diagnostikimin bazë në fillim, por pastaj monitorimi më teshëm bëhet në përmjet analizave laboratorike. Ma dje në emisionin e më parshëm, ne i patëm kushtuar dhe dhënë rëndësi të veçante dhe analizës urinës, që në duke është një test i thjesht, po që arim të kuptojmë dhe të lexojmë shumë. Po, marim gëgja informacion për sëmundjet të ndryshme të aparatit urinar. Dhe më pas si vijon pastaj me trajtimin? Të gurve. Të gurve. Atere, përsa i përket për pjesën nefrologike, pra përsa ko trajtimi është medikamentoz dhe dietetik, kryesorja është kontroli i disa ushqimeve të caktuara, për shembull ushqimet që përmbajnë shumë oksalate, si që janë për shembull spinaqi, specat, fasulet, arrat, çokolata, birra, që se konsumohet shumë. Kjo është një lloj minerali, që e kanë këto ushqime? Po, kjo është një lloj minerali që predispozojnë formim të gurve. Pra në që se hajmë tepër, konsumohem tepër nga këto lloj ushqime. Pra spinaq, birr, arra. Po, fasule, specat, po, arkokosi, janë të gjitha lloj ushqimesh që kanë oksalate të tepërta. Që do thotë mos të konsumohen shumë, jo mos të konsumohen në fare. Ndërko, duhet pa tjetër shoqëruar, pavarësisht që mund të egzistoj ideja që nuk duhet ngrënë ushqime me kalcium,
sepse kalçumi formon gurët. Kjo nuk është e vërtetë. Në fakt me kripë dhe me kalçum dia unë. Po, por nuk është e vërtetë. Domethënë ushqimet me kalçum. Kemi një mit. Po, është një mit. Për kripën jo, për kalçumin. Për kalçumin. Sepse ushqimet me kalçum, që për shembull flasim për bulmetrat, duhen konsumuar sepse kalçumi është mjaft i rëndësishëm për të lidhur pikërisht ato lëndë minerale që tha më parë që janë oksalatet. Mm-hmm. Dhe në këtë mënyrë do shmanget formimi i gurëve në rrugët urinare. Madje këshillohet që dhe gjatë vakteve ushqimore në rast se marrim një dietë të ulët me kalçum, mund të marrim dhe suplemente kalçiumi. Me që se kemi mesajë, doktorisha, duke biseduar edhe duke dhënë edhe ndonjë përgjigje, sepse në fakt pyetjet që vinë janë ato edhe më të sakta dhe të duhura, ato kuptojnë. Sepse janë realisht shqetësimet e mm-hmm. pacientëve. Në fshikzën e urinës dhe kam gur 6 mm, çfarë mund të bëj? Atëre, në rast se ky gur është në kanalin e urinës, pra është duke zbritur poshtë, sigurisht mjekimi që ne japim janë ato zgjeruesit e kanaleve të urinës që rekomandojmë, bashkë me një antibiotik, për shkak se shpeshherë mund ndodhi që këto gurët të gërvishtin këtë paretin e fshikzës ose të kanalit të urinës dhe të shkaktojnë dhe infeksion urinar. Në rast që është e pamundur që të dalë një gur i tillë, sigurisht pastaj është ndjekja e mëtejshme nga urologu. Dhe juve thatë duhet një trajtim i mirë, dhe i respektuar edhe nga, të themi, nga pacienti së bashku me këshillat që je po, pa tjetër duhet një bashkëpunim mjek-pacient që të ndjeki këto rekomandime dhe për dietën ushqimore dhe për sasinë e ujit që duhet të konsumoj dhe sigurisht dhe medikamentet që ne përshkruajmë të cilat të reduktojnë uljen e kalçimit në urin ose medikamente që janë alkalinizuse të urinës, pra që rrisin pH-n e urinës dhe në këtë mënyrë parandalojmë formimin e gurëve. Pra këto janë përgjithsisht medikamentet që ne japim për të parandaluar formimin e gurëve të mëtejshëm. Më pryt e thot pjesa e poshtë me syve ka të bëj me veshka, ndonjëherë kam dhimbje të vogël nga ana e djathtë. Kjo... Po, atëre kjo nuk ka lidhje me pjesën e gurëve në veshka, por sigurisht që ose ka entje, pra edema periorbitale që quajmë ne të dyja syve, i rekomandoj të bëj një analizë urine për të parë a ka apo jo prezencë të proteinurisë. Të proteinurisë që dhe kjo është një problematik tjetër po, që është një markus që tregon kur ke dëmtim të filtrit të veshkës. Pra glomerulopatiti quajmë ne. Çi quani juve? Po. Dhe ne para se të flasim për infeksionin do doja ta mbyllnim të gjithë të pjesën e trajtimit të gurëve në veshka. Po. Pra pavarësisht të gjitha atyre që ju that, të trajtimit të dur apo të themi zbatimit të gjitha këshillave për ushqyerjen dhe për lëngjen, gjithsesi ka persona caktuar që detyrohen të shkojnë deri të themi në ndërhyrje apo në atë që quhet bombardim. Po, litotripsia. Sigurisht në raste dështimesh dhe mos ndjekjes në mënyrë rigoroze të rekomandimeve ose pavarësisht ndjekjes rekomandimeve sërish gurët vazhdojnë të formohen dhe të jenë relativisht në madhësi më të madhe se 6-7 mm. Pastaj rekomandohet litotripsia, që është një ndërhyrje sigurisht që e bëjnë urologët, pra kirurgët të aparatit urinar. Pra nëse kemi gur më të mëdhenjë se 6-7, pa tjetër që duhet konsultet dhe po, me urologët? Po, në rrasë se kjo gur nuk arin të eliminohet në përmjet terapisë medikamentoze dhe hidrike. Sepse juve thatë që rëndësishme është të shikojt edhe pozicioni dhe përmbajtja e gurit. Mirë, doktorisha, së bashku me gurit në veshka, ne menduam të trajtojmë edhe infekcionet urinare. Po. Edhe, a mund t'jen këto të mbivendosur a gurit të shoqërojnë me infekcione apo diçka? Shpeshherë ndodhë që gurit të shoqërojnë me infekcione. Madje, ka edhe një kategori gurësht të caktuar që formohen posaçërisht nga infekcione. Infeksionet e shpeshta kronike urinare, që quhen guret struvite. Dhe këto janë gur relativisht të mëdhaja, mbi 2 cm dhe kërkojnë realisht një ndërhyrje intensive nga ana urologjike dhe një mjekim me antibiotikoterapi peri dhe postoperatore. Pra, si pasojë disa baktereve të caktuara të aparatit urinar, pra ku kemi infeksione, shkaktojnë këto lloj gurësh. Po përpos kësaj, flasim për pjesën e infeksioneve të aparatit urinar, ato i ndajmë në traktit të sipërm dhe të traktit të poshtëm. Sigurisht të traktit të sipërm janë ato që prekin veshkën, kështu që janë infeksione më të komplikuara.
dhe klinika e pacientit është më serioze, me temperaturë, me frisone, dhe patjetër indikohet antibiotikoterapia me rrugë venoze, për paktën ditët e para sa pacienti është me temperaturë, ndërsa infeksionet e paratit urinar të poshtëm, që janë dhe ato më të shpeshta, zakonisht i përkasin infeksionet e fshikëzës së urinës, që po prapë prekin më shpesh gjinin femër. Për vetë fiziologjinë që po, ka? Po, përveç ndërtimit anatomik që ato kanë. Dhe pastaj trajtimi bëhet sipas rastit për katës, po, sipas problematikës së secilit. Po, trajtimi është pothuajse gjithmonë i njëjtë antibiotikoterapia, përveç profilaksisë, disinfektantëve të rrugëve urinare, po kryesore është antibiotikoterapia. Vitet e fundit vetë mjekësia në fakt po shkon apo po bashkë shoqërohet edhe me të themi me mjekësinë alternative apo me përdorimin e bimbeve dhe çajrave, nuk di sa tek infeksionet apo tek gurët, ju sigurisht që jeni po mjek dhe jeni për terapinë medikamentoze, jo, po, dhe kështu nuk e di a mund të themi diçka edhe patjetër mund të bashkë shoqërohen me njëra tjetrën. Për shembull, çajrat, lëngjet e boronicës janë shumë të mirë si disinfektant të rrugëve urinare, ndërkohë edhe agrumet, si limoni, portokalli, po prap ndihmojnë goxha për parandalimin e gurëve të aparatit urinar. Gjithashtu edhe ushqimet me kalcium që fam përpara, bulmetrat, po prap bëjnë mirë për parandalimin. Po, mirë ta theksojmë këtu që ta heqim këtë mit, se mbase po, qarkullon edhe në popull. Po, ushqimet me kalcium nuk janë problem për sigurisht jo mbi dozim, por nuk përbëjnë problem për formimin e gurëve të aparatit urinar. Kryesorja është mangja e kripës, dhe hidrimi i duhur. Hidrimi i duhur. Pra ju i vini gjithmonë rëndësi hidrimit dhe sasisë lëngjeve që duhet të marri organizmi gjatë ditës. Mirë, kemi ndonjë mesazh tjetër? Kistet në veshka, thot një mesazh i ardhur në telefon. Që mund të themi për kistet? Mirë mbrëma, që mund të themi për kistet në veshka? Një kist solitari vetëm në një veshk, ose edhe 2 dhe 3 nuk përbëjmë problem. Më tepër ne i lëjmë në ndjekje për të parë për masat që ose rriten, sepse mund ndodhi që këto kiste të rriten më tej se ç'duhen dhe mund të shkaktojnë hematuri, pra hemoragji në urinë, dhimbje në varësi të komprimimit, shtypje që mund të bëjë ndonjë nerv, por përgjithsisht nuk përbëjmë problem. Kiste të thjeshta flas. Është tjetër gjë smundje polikistoze, pastaj që është një smundje gjenetike që çon në smundje kronike të veshkave. Edhe këtu besoj është fjala për kist, po duhet jetë shkruar gabim në veshkën e djathtë 13.5. A shqetësuese dhe çfarë më këshillon doktori Shaja kiste ka rregulluar? Atëre një kist paska dhe që nga relativisht i madh le të themi, 13.5, 1.3, okay. Asgjë, mos të shqetësohet, thjesht ta mbaj në ndjekje vazhdimisht me ekografinë abdominale për të parë për masat e kistit, në qoftë se rritet apo jo. Pra, doktorisha jep gjithmonë në rëndësinë e ekografisë dhe mbajtjes në ndjekje nëse kemi të bëjmë vetëm me këto të dhëna që ju paraqisni këtu. Mirë, doktorisha, ne vazhdojmë të jemi në pandemi, pavarësisht e një pjesë e madhe juaja, duke qenë se keni qenë në kontakt të vazhdueshëm me pacient, jeni prekur nga COVID apo një pjesë tjetër edhe janë vaksinuar, gjithsesi popullata vazhdon të jetë në alertë të shqetësuar dhe rastet të themi realisht janë shqetësuese. Janë shqetësuese, po. Kështu që do doja të gjithve të kujtoja një paketë që ka përgatitur Spitali Kontinental, është për kujdesin apo për të parë gjendjen e mushkërisë dhe të themi ekzaminimet e duhura për të ndjekim paketën, publicitet dhe kthehemi në pjesën e dytë me doktor Reshedi. Për të parë gjendjen e mushkërisë çdo ditë të javës, nga ora 8 e mëngjesit në orën 8 të mbrëmjes, skaneri i mushkërive kushton 9500 lekë, shërbim cilësor dhe aparatura të teknologjisë bashkëkohore. Për më tepër informacion apo për të rezervuar orarin tuaj mund të kontaktoni në 069 700 1000, në 069 700 4000 dhe 069 700 5001. Adresa Lagja Alidemi tek ish poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve.
Jemi në këtë pjesë të dytë me doktoresh Edi Rembecin, nefrologe nga Spitali Kontinental. Për gjatë gjithë pjesës së parë, ne folëm për problematikën e gurëve në veshka dhe infeksioneve urinare. Doktoresha i dha rëndësi sidomos kontrollit, por dhe të themi të qëndruarit të hidruar, apo marrjes së sasisë së lëngjeve, sidomos për problematikën e sëmundjeve të veshka e të këtyre patologjive që ne po trajtojmë, jo atyre kronike që më pas kërkojnë ndjekje tjetër dhe kanë një rrjet trajtimi, protokoll. Janë të kroniket që base vuhet për gjithë jetën, apo jo, doktoresha? Sigurisht, janë protokollet të tjera. Atyre, edhe njëherë, për të rithënë që e rëndësishme është tek pacientët që dhe kur nuk kanë një gurë të mirëfill, por në ekografi i thuhet vetëm që kanë goxha kripra e kristale, unë do i rekomandoja këtyre smurve për te rekomandimeve që tham më parë, e mirë është që të monitorohet dhe të matet dhe një urin 24 orësh, që të shohim tamam elementët të këtyre mineraleve, se çfarë përqendrime kanë, pra për të parë se ku është origjina e këtyre kristale e kriprave që të shmangim që në një moment të dytë këto të transformohen në gurë. Pra, në qofse me analizën e urinës, me ekon, popullata është e njohur, ekziston edhe një lloj, të themi, testi tjetër që është mbledhja e urinës në 24 orë dhe për të kontrolluar përqendrimin e këtyre lëndëve minerale, pra që janë të kalciumit, oksalateve, fosfateve, të acidit urik, të gjitha këto të citrateve, të gjitha këto janë lëndë minerale që kanë një përqendrim të caktuar, kanë një vlerë normale dhe kanë edhe një vlerë kur janë të rritura ose të ulura, që na sugjerojnë neve nefrologëve për të parë natyrën e gurëve dhe kristaleve që kanë këta pacient. Dhe sigurisht në varësi të lëndës minerale që është rritur, ne rekomendojmë edhe mënyrën e të ushqyerit dhe medikamentin e duhur. Ju e thatë që karakteristikë është e dhimbja për gurët në veshka. Sigurisht, quhet kolika renale. Karakteristikë është dhimbje të forta, të cilat janë të pamenaxhueshme dhe që nuk ndryshojnë nga pozicioni i pacientit. Pra janë dhimbje mjaft të forta. Sigurisht që popullata e quajnë kriza, kriza dhe shkitjen e gurit nga veshka kam kriza të forta. Ju thatë për atë momentin kur nuk ka nevojë për trajtim dhe ndëryrje, por që guri del vetë. Po, sigurisht. Ka rëndësi për masat e gurit, si që tha më parë, kështu që në momentet që pacienti do ketë kriza kaq të forta, me njerë duhet drejtohet për të bërë një ekografi të aparatit urinar, për të parë guri në qëfar nivelli është dhe qëfar për mas e ka. Se mundot që këj gur ka zbritur, si që ka thonë zotëria të mesazhi, dhe dhimbja për hapet nga lozha lumbare që quajmë ne në drejtim të kanalit inguinal. Kështu që pa tjetër rekomandojmë ekografin dhe shofim pasaj për trajtimin në varësi të përmasave të gurit. Kishim edhe një mesazh tjetër pikërisht për këtë që thoshte doktoresha, thotë veshka më mban lumra edhe pse? Pra praktikisht stend, unë nuk e kuptoj. Ky pacient ka vënë stend, pra praktikisht ka pasur një gurt relativisht të madh, le të themi, ose ka qenë veshka e enjtur për shkak të pengesës që mund të ketë bërë ky guri nga në rrjedhjen e urinës dhe prandaj është vendosur ky stendi. Kështu që është një pacient, një kontingjent që është ndjekur tek kirurgu urolog. Gjithsesi do i rekomandoja patjetër urinën 24 orësh për të parë lëndët minerale dhe kush është faktori kryesor i formimit të gurit. Kështu që patjetër është ajo këshill që edhe ju sapo e tha. Urinën 24 orë për të parë përqendrimin e lëndëve minerale. Sigurisht dhe ekzaminimin e vetë gurit, nëse e ka nxjerrë, për të parë nga çfarë përbëhet. Dhe mesazhi i fundit i sapo, kam 6 vite që kam dhimbje shpine. Dhe vështirësi në frymarrje, kam bërë çdo vizitë, skaner, IMR, analiza, radio, asgjë, nuk del çmë këshilloni, jetoj në Francë. Po bëhet qefi njerë që ne na ndjekin në lav edhe nga Franca. Se në përgjithësi e di për të gjithë që shkruaj në Shqipëri apo dhe në Kosovë, po edhe deri në Francë. Kështu që e falenderoj. Atëherë zotrisë do i rekomandoja tani për sa kohë në skaner, në rezonancë nuk del gjë, për sa i përket problemeve të veshkës, atëherë nuk ka realisht një problem të veshkës, sepse do detektoj menjëherë nëse
nëse do kishte një dhimbje, një gur në vesh, skaneri do e tregonte. Ka të ngjarë që dhimbja e shpinës mos tjetë me natyrë nga problemet të veshkës, po nga dhimbje të vetë të shtyllës kurrizore. Kështu që nuk është problem. Sepse nuk dhimbje moshën apo dhe problematika të tjera. Duhet i drejtohet probabilisht reumatologut për dhimbjen e shpinës. Doktorisha, nuk shej që të kenë lidhje, të themi gurët në veshka me dhimbjen që ju paraqisni, gjithsesi nëse ajo është qetësuese, vazhdoni të komunikoni me mjekun tuaj për të rekomanduar më pas. Për aq kohë sa skaneri që tregon të zotria nuk tregon asgjë. Dhe kohë, se thoshte që i kam bërë të dyja. Mirë, gjithmonë kur kemi trajtuar problemet të diabetit, ne kemi shoqëruar në emision jo me një mjek specialist, po me disa, sepse diabeti është një sëmundje shumë serioze. Është serioze dhe komplikacionet e tij mund të shkojnë edhe të kthehen edhe në të rrezikshme për jetën. Dhe një nga ato komplikacione është dhe nefropatia diabetike, siç e quani ju. Praktikisht është një sëmundje vërtet goxha serioze dhe praktikisht diabeti mund të dëmtoj pra një ndër organet target që ka është veshka dhe dëmtimi mund tjetë permanent pra i pari këthyshëm në qofë se ti nuk e kap në ko dhe fillon e trajton dhe e menagjon dhe në momentin që pacienti ka kaluar në azotemi për shkak të diabetit është diçka që është e pari këthyshme dhe e curia drejt trajtimit me terapi renale zëvendësuese që është hemodializa do jetë i pashmangshëm. Prandaj ne gjithmonë pacientëve diabetik i rekomandojmë patjetër një screening, një kontroll me azotemin, kreatinemin dhe me analizën e urinës për detektuar menjëherë albuminën e urinë, pra proteinurinë, të paktën një herë në 6 muaj. Të paktën një herë në 6 muaj. Gjithsesi personat që buajnë nga diabeti. Ne flasim, më fal, që të ndërpres, po flasim për pacient me diabet që mund shkaktoj dëmtim të veshkës, për një diabet të hershëm, pra mbi 15 vjet diabet. Pikërisht, të doja të theksoja se duke qenë se diabeti është një sëmundje instaluar dhe kontakti me endokrinologun është gjithmonë i vazhdueshëm, do doja të dija kur hyn në lojë të themi edhe nefrologu apo kardiologu për të themi për komplikacionet. Atëre në momentin e parë që endokrinologu që presupozohet është mjeku ndjekës në vazhdimsi, shef që pacienti mund të ketë një hipertension për shembull rezistent, që nuk mjekohet dhe nuk mbahet më nën kontroll me medikamentet që më përpara ishte mbahen nën kontroll, ose vëre në analizat e urinës një proteinuri të vazhdueshme, ose shef në bilancin biokimik një rritje të azotemisë dhe kreatinemisë, patjetër më njëherë ky pacient duhet të dërguar për konsul dhe tek nefrologu për të vlerësuar komplet funksionin e veshkës. Sepse ju e thatë që vazhdon të progresoj smundja dhe mund të arrjedhur aty ku të kërkohet të themi edhe dializë. Deri sa mund të humbas komplet funksioni i veshkës, në qovë se neglizhohet, dhe deri mund të shkoj deri në hemodializë. Gjithsesi kjo nuk ndodhë shpejt, kjo ndodhë në harkun kohort të themi të... Po, flasim për një diabet prej 15 vitesh, por ndërko ka mjaft pacient që mund të kenë vite me diabet dhe nuk e din që janë me diabet. Kështu që mund të ndodhë që dhe pas 5 vitesh që kanë zbuluar që janë me diabet të shfaqet insuficienca e veshkës. Vetëm për faktin sepse nuk ndiqen rregullisht. Pra mund të kenë vite që janë me diabet dhe nuk kanë bërë njëherë një matje të glicemisë esël për shembull. Dhe sigurisht dëmtimet janë bërë, smundja ka qenë e heshtur dhe zbulohet në një moment kritik ku praktikisht çdo gjë është patjetër që e parekuperueshme. Te këta pacient vëmendja duhet jetë edhe më e madhe. Mirë, po thuaj se jemi drejt fundit tek këshillat, nuk e di kemi mesazhe të tjera apo jo. Kistet në veshka japin dhimbje? Përgjithsisht jo, por në rast se janë tepër të zmadhuara, mund të komprimojnë ndo një nervë dhe të japin dhimbje. Juve në një nga mesajet para prak, thatë që nëse bëhet fjalë për një kist, thjesht mund të ndiqe. Po, kur kemi shumë kiste si në mesajet në fjalë? Atere, kjo është për të vlerësuar. Në rast se bëhet fjalë për shumë kiste në të dyja veshkat, atere kemi të bëjmë me një smundje që quhet polikistoz dhe është smundje gjenetike e trashëguar dhe kjo është një smundje që çon drejt smundjes kronike të veshkave.
Pra është diçka që është një sëmundje serioze që duhet ndjekur me rigorozitet në vazhdimësi dhe me funksionin e azotemis dhe kreatinemis. Ndërsa me aq të dhëna duhet të thotë si, më... nuk duhet neglishuar, jo thjesht një kontroll dhe ndjekje, në këtë rast doktoresha thotë problemi është më serioz dhe duhet patjetër kontakti me mjekun. Kam ranishte. Në kam ranisht, është termi popullor për kristalet. Për lumrat po, për lumrat, kristalet, kriprat. Nga shkodra, po na ndjekim. Atëre, edhe po ju them edhe një herë që duhet të pini ujë sa më shumë, në mënyrë që të urinoni një sasi afërsisht edhe 2 litra urin, konsumoni sa më pak krip, shtoni, mund të konsumoni agrumet, limon, portokall, ushqimet me kalcium, bulmetrat dhe sa më pak ushqime proteina shtazore. Pra mishin e kuq nuk e rekomandoj. Edhe ato ushqimet që ju thap, spinaqi, fasule, po që janë me përbërës, sigurisht flas jo të han në mënyrë të moderuar, po në mënyrë moderuar mund të ha çdo gjë. Mirë, po thuaj se jemi drejt fundit. Doktoresha, ne jemi, vazhdojmë të jemi në pandemi dhe një nga shqetësimet që të gjithë kolegët tuaj të Spitalit Kontinental javë pas jave kanë shprehur ka qenë vonesa, vajtja vonë tek mjeku, duke qenë se jemi në kushtet që jemi, absolutisht jemi për shkak të frikës nga COVID-19. Ndërkohë bëhet një dëm shumë i madh sepse kontrollet lehen pa bër apo të themi sëmundjet kronike nuk ndiqen me atë përpikmëri. Po, praktikisht infeksioni nga SARS-CoV-2 le të themi që ka fshirë gjitha sëmundjet e tjera, pasi për shkak të frikës dhe panikut, që sigurisht dhe me të drejtë, njerëzit nuk drejtohen për të kontrolluar sëmundje preekzistuese ose për të bërë kontrollet rutinë që duhet bëjnë gjithmonë. Dhe ndodh shpeshherë që mund të kenë dhimbje të forta për shembull abdominale ose edhe të veshkave dhe nuk e bëjnë kontrollin për shkak të frikës në kontakt me spitalet nga mos infektimi nga koronavirusi. Gjithsesi, unë ju rekomandoj që mos neglizhoni asgjë, me mbrojtjen e duhur, pa tjetër mund të egzaminohen dhe mund të kontrollojnë çdo gjë. Sepse se mundet janë aty dhe sa më vonë të diagnostikohen. Dhe një mesazh të fundit, mos ta lëmë që se kemi pa kohë, mund të ripërsërit e ngurit në veshka, doktoresha, edhe në bas trajtimit, nuk e prekëm këtë dhe... Pa tjetër që mund të përsëriten, dhe prandaj i mëshova disa herë aty e rekomandim se ndodh shpeshherë që ka një gur, eliminohet ai gur dhe vazhdohet po prapë i njëjti stili jetesës dhe sigurisht në këto kushte do përsëritet ai gur. Flasim pastaj edhe për predispozitën gjenetike, kështu që ndodh shpesh që të përsëriten gurët. Sigurisht dhe kur kemi të bëjmë me sëmundje të tjera siç janë adenoma e paratiroides që folim që parë. Kështu që këshilla është që edhe pasi ju keni eliminuar gurin, ju do të ruani të njëjtin stil jetese dhe kontaktin me mjekun. Apo duhet ta ndryshojnë stilin e jetesës? Të ruani të njëjtin stil jetese siç kishit para, domethënë se të neglizhonit deri në arritjen në formimin e gurit. Që t'i themi edhe një herë, ujë me shumicë, lëndët apo të themi produktet me vitaminën C që thatë ju, agrumet, të shmangim shtazoret, po, dhe ato që edhe qatë... sukroz, fruktoz, lëndët me sheqer, jo, protein shtazore, jo, që thamë edhe ushqimet me shumë oksalate në mënyrë më të moderuar, që thamë spinaqin, specat, fasulet, arrat. Por e rëndësishme është të qëndroni të hidratuar dhe të kontrolloni tek mjeku. Falenderoj doktoresha që ishit këtu edhe në emër të gjithë atyre që na shkruan. Ne nuk vëmë dot diagnoza, po këshilla mund t'i japim apo jo. Patjetër. Erdhi fundi emisionit për sot. Ju rikujtoj ritransmetimin sot në orën 24, ditën e diel në orën 12:45. Ne shihemi javën tjetër.